să se candidate deja Leli pentru sfidul arsmer. Unii am banori kësaj lagje, jam i rinë mosh, por një socialist i vjetër, dhe kërkoj nga të gjithë ju që në 30 qershor të mbështesin Partinë Socialiste, të mbështesin Edi Ramën dhe kandidatin tonë Dritan Leli, dhe garantoj që do të jam zëri juaj dhe do të mbështes për çdo gjë që do të kërkoni në Bashkinë e Vlorës. Ju falenderoj dhe sukses.